Duke qënë se edhe pak muaj në ndajnë nga zjedhjet lokale, Qendra për Trashëgimi dhe Edukim ka zhvilluar sot takimin e parë në kuadër të projektit Lëviz për të votuar. Në qëndër të këti takimi ishte diskutimi i rolit dhe i rëndësisë së të rinjve në zjedhjet e pritshme. Ajo çfarë më së shumti duket shqetësuese për realitetin shqiptar në ditët e sotme, është indiferenca e madhe që tregojnë të rinjt për të mos u përfshirë në vendimarrje. Gjatë këti bashkëbisedimi, Beklie Koltraka, e cila është edhe koordinatorja e qarku të Durrësit për projektin Lëviz për të votuar, theksoi se pjesëmarrja në zgjedhje dhe vota e të rinjve ka rëndësi të madhe si për vendin, ashtu edhe për vetë të rinjt. Ndër të tjera, Koltraka u ndal edhe në rëndësinë që media ka për sa i përket evidentimit të problemeve që të rinjt e ditëve të sotme kanë. Edhe media luan një rol të rëndësishëm në shoqëri, ne sot ju kemi ftuar, duam t'ju bëjmë thirrje që të raportoni më shumë mbi problemet që të rinjt kanë dhe t'ju ftojmë të jeni pjesë e takimeve që do zhvillojmë së shpejti në pesë njësi të ndryshme administrative. Mediat kanë shërbyer dhe shërbejnë ende gjithmonë, pra janë etiketuar si watchdog i shoqërisë. Por gjatë këtyre takimeve që do të mbahen në vazhdimësi, sipas përfaqësuesve të këtij projekti do të evidentohen problemet kryesore që do të ngrihen nga vetë rinjt për të kërkuar zgjidhje nga të zgjedhurit vendor.